Hashim tha që ishte i pari që përshëndetit cicërimën e Richard Grenellit se më 27 qershor do të zhvillohet një takim mes qeverisë së Prishtinës dhe asaj të Beogradit për të normalizuar situatën mes tyre. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić mori telefonin gjithashtu në dorë si Thaçi, por përpara se të hap llogarinë në Twitter. I ra një numri mjaft të njohur në Moskë dhe me rusishtën e tij jo perfekte, foli me shefin e Kremlinit Vladimir Putin. Pasi i ka treguar mbi ftesën e bërë nga Trump për takimin më 27 qershor, Vučić i tha shefit Kremlinit se 3 ditë përpara, pra më 24 qershor ai do të fluturojë në Moskë për të folur me të përpara se të takohet me Trump. Zyra e shtypit të Kremlinit megjithatë e ka lëshuar një komunikat për telefonatën me Vučić, ku thot se gjatë një shkëmbimi të holësishëm të mendimeve për zgjidhjen e çështjes së Kosovës, Vladimir Putin mbrojti zhvillimin e një zgjidhje e kompromisit të pranueshëm për Beogradin, i cili duhet të miratohet nga Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara. Pra, Vladimir Putin ka vendosur dy vija të kuqe për Ball Trump, duke dhënë qëndrimin e Rusisë për çështjen. E para, kompromisi për Kosovën të jetë i pranueshëm për Beogradin dhe e dyta, marrëveshja Kosovë-Serbi duhet të kalojë në Këshillin e Sigurimit ku anëtarë të përhershëm janë Rusia dhe Kina. Me një fjalë, dialogu që do të zhvillohet më 27 qershor nuk është gjë tjetër veçse një pjesë e negociatave, të cilat do të nisin realisht kur edhe Rusia të hyjë në to, qoftë edhe si anëtare e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Megjithatë, në takimin që Vučić do të zhvillojë në Kremlin gjatë vizitës në kuadër të paradës së madhe përfitore mbi fashizmin, pritet të jepet raundi i dytë i qëndrimeve të Moskës për dialogun Serbi-Kosov. Pra realisht Vučić ka bërë dy lëvizje që i shërbejnë atij dhe partisë që drejton në zgjedhjet e 21 qershorit, duke e paraqitur veten një lider i kërkuar si në Moskë dhe në Washington, por edhe që i shërbejnë Beogradit që në Washington të mos shkojë pa përgatitur dhe i vetmuar. Vučić sot ka marrë mbështetjen e hapur të Baba Putin se nuk do të lejojë marrëveshje që nuk miratohet me firmën e Rusisë, por nga ana tjetër nuk ka pasur një kontestim nga opozita e cila ka mbështetur një dialog në SBA kur nga Moska krahët janë të ngrohta. Në fund të fundit këto janë lëvizje normale dhe të lezueshme të Beogradit që i bën gjithmonë. Ai ndërkaq ka bërë të ditur indirekt që nëse do të ketë një konsensjon të Beogradit karshi Kosovës, pra që ta njohë dhe të bjerë dakord të bëhet anëtare OKB-s, pret nga Prishtina të bëjë ajo hapin e radhës që të ofrojë një kompromis të pranueshëm nga Beogradi, siç thotë edhe komunikata për shtype Putinit. Po çfarë do të ofrojë Prishtina për të shitur njohjen e saj? Një vit më parë doli fantazma e shkëmbimit të territoreve, por sot ajo ka vdekur, nga që e kundërshtoi së pari Gjermania e më pasu bë betejë politike në Prishtinë ku kundërshtish pranë Albin Kurti dhe Ramush Haradinaj. Ky i fundit tashmë e ka shitur kauzën e vet për një vend në qeverinë e Rakicit, vetëm vetvendosi avion ta ketë objektiv politik. Megjithatë Hashim Thaçi deklaroi për të disatën herë se nuk do të jepet territor serbis. Okej, po me çfarë kornizë dialogu do të shkojë Kosova në Washington? SBA apo mban rolin e mediatorit? Ndaj edhe sikur të mos e llastoi Beogradin si pal meditative, asaj i takon të bëjë rolin e baraz larguar ndaj Prishtinës, siç bën edhe Vučići me Moskën. Duhet ta gjejë një pal apo fuqi të madhe botërore që të jetë fort krah Kosovës. E më të madhe të fuqishëm se Gjermania në Europë nuk është askush, por Thaçi pikërisht për të faktorizuar Grenellin dhe indirekt Donald Trumpin në fushatën zgjedhore është prishur me Merkelin, e cila është aq e fuqishme sa e zboj Grenellin si ambasador në Gjermani pikërisht se ka kryer këtë proçk për të defaktorizuar Berlinin. Pra në Washington Thaçi shkon më i vetmuar se kur, si politikisht ashtu edhe diplomatikisht. E me këtë rol, ai nuk mund të dalë nga shtëpia e bardhë me një produkt të hajrit, veçse nëse ka një draft të gatshëm e këtë nuk po e thot kush. Megjithatë, deri atëherë ka mjaft ujë për të rrjedhur. Sot, Hashim Thaçi nuk ishte veçse një ndihmës direkt i Aleksandar Vučićit që të fitojë në zgjedhjet parlamentare, që sërish do të sjellë në pushtet një hibrid që shikon nga Moska e kërcënon me armatën e kuqe të Putinit, të cilit do t'i falet 3 ditë para se të mbërrijë në Washington. Sa për ndim, Hashim Thaçi, pse si ai jep Çedo Jovanovićit, i vetmi që njeh Kosovën, dhe këtë e thot pa teklif në mes të Beogradit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.